Një portret vajze I pikturuar në vitin 1919 nga piktori I njohur shqiptar Vangjush Mijo, është imazhi që autori Ermir Hoxha ka përzgjedhur për të ilustruar kopertinën e librit studimor Historia e artit shqiptar nga vitet 1858 deri në vitet 2000. Në një intervistë për kamerën e Report TV, studiuesi Ermir Hoxha na rrëfen se kozjatja e librit nga imazhi I parë fotografik në vitin e largët 1858 deri tek veprat e fund shekullit 20, prek mediumet e pikturës, skulpturës e fotografisë, si dhe artet aplikuara, që lulëzuan pas gjysmës së dytë të shekullit 20. Periuda parë është periuda që fillon në vitin 1858 dhe mbyllet në periudën e pavarësisë. Është periuda kur Shqipëria ishte akoma pjesë e Perandorisë Osmane dhe arti ishte akoma në një fazë shumë naive, po them. Fotografia është ajo që po them hap siparin e artit realist shqiptar. I pari është Pjetër Marubi dhe pastaj është Koli Dromeno. Periuda e dytë është ajo e viteve 1920-1939, e quajtur si periuda e konsolidimit të shtetit të ri shqiptar, si dhe ndërtimi I profesionit të artistit ku autori veçon emra si. Parët janë Dromeno, në fakt, pavarësisht se ai nuk e përfundoi studimet, pastaj Simon Rota, Vangjush Mijo, Zef Kolombi, Sadi Kaceli, që janë ndër emrat më kryesor të artit shqiptar të kësaj periudhe, pastaj ato pasurohen me të tjerë, por duhet të kemi parasysh që është ose Paskali që është një nga emrat kryesorë të skulpturës për gjatë gjithë shekullit 20. Me mbarimin e luftës së dytë botërore dhe arti kthehet në një instrument të komanduar nga vullneti I pushtetit të ri komunist. Në periudhën e parë në vitet 50 janë artistët që kanë studuar në vendet e perëndimit, siç është Nisbet Inzajmi, Fotostama. Në vitet 60 pastaj muzika ndryshon. Periudha e katërt është ajo e implementimit të metodës së realizmit socialist, që nis me kthimin e studentëve nga vendet e lindjes deri në mesin e viteve 80. Personat që do donuan janë të njohur, është Edison Gjerku dhe pastaj patjetër është Max Velo, është Alio Seku. Këta persona që u zgjodhën nuk ishin më modernë se të tjerët. Këta persona ishin thjesht persona të sakrifikueshëm. Periudha e fundit të cilën autori e quan në kërkim të kohës së humbur nis me vdekjen e diktatorit Enver Hoxha dhe vazhdon deri në vitet 2000. Liria e aq shumë kërkuar për mbi 40 vjet tashmë ishte peshë. Në këtë studim janë botuar rreth 600 imazhe nga veprat e autorëve shqiptarë.